Shqipëria përdori votimin elektronik në zgjedhjet 2021-2025 dhe votën e diasporës me miliona euro të shpenzuara dhe problematika teknike. Përmes votimit elektronik synohej të rritej besueshmëria dhe transparenca e zgjedhjeve, pas problemeve të shumta me metodën tradicionale. Marrëveshja PDPS e 2020-s lejoi identifikimin elektronik dhe pilotimin e votimit elektronik për herë të parë në zgjedhjet parlamentare 2021. Në 2021-shin, pilotimi u bë në njësinë 10 të Tiranës me rreth 23.600 votues, vështirësi hasën të moshuarit dhe personat me probleme me shikimin. Në zgjedhjet e vitit 2023, votimi elektronik u shtri në Vorë dhe në njësinë 10 në Tiranë, por identifikimi elektronik dështoi në 12% të qendrave. Kosto i angarka e shtetit për vot elektronike ishte e lartë, mbi 100 euro në vitin 2021 dhe rreth 125 euro për vot në zgjedhjet lokale 2023. Në zgjedhjet parlamentare 2025, votimi elektronik u përdor në Vorë dhe në njësinë 10 të Tiranës për rreth 70.000 votues, me buxhet 34.3 milion euro. Vota e diasporës u implementua për herë të parë në zgjedhjet e 2025-s, me pjesëmarrje të ulët, 201.795 votues nga 1.2 milion me të drejtë vote. Problemet me shpërndarjen e votave të diasporës shkaktuan humbje financiare 2 milion euro dhe akuza për dështimin e kontratës e 11 milion euro me DHL. Modeli Estonisë mund të jetë udhërrëfyes për Shqipërinë, me kosto të ulët, votim në distancë, identifikim elektronik dhe numërim transparent.